njega kužina neri, sot kam vendu se përgadit po goqet vogla, bohen shumë të shishme edhe përgaditen shumë shpejt, përbërës që na nevojitin janë një gotë qajt plot me kos, një gotë ujt, gotë është 200 ml me qumsht, një vezë, dy pluhur përpjekje, një lugë të mesme me kryp, thërmia të bukës, ose prezla të bukës, si dhe mil, i hedhim drejtsa të troshit brumi. Këta janë përbërës që na nevojitin për pogoqet e shpejta. Ta shfillojna me përgaditin. Pore një in, hedhim qumshtin e ftoft, mandej hedhim edhe kosin, një gotë të qajt plot, një vez, një lukë të mesme me kryp, dy pluhur për pjekje për ndryshe peciv, se që themi një në Kosovë, edhe me njëherë me tel të dorës, i përzina këta përbërës. Këto përgoqë janë shumë të shëshme, se do mos përgaditin shpejt për vikend, edhe bëhen shumë të mira, mundën i me mbush edhe me djathë brenda nëse dëmi, unë nuk për mbushin e asgje. Tashti, fillojna me shtu edhe millin, deri sa të troshet brumi, pra, nuk e moti millin. Përzina s'pari brumi me lugë, mandej me duar. I kemi rëndit edhe kulesht për pogoqet, tashti i morim thërmia të bukës, edhe i morim pogoqet, fusim brenda kështë njërën om, një tepsi i morim vogël, e kemi dy me vaj, furën e lëshonin 220 grad, 230 tash, vaj që shjo pjekë dhe fura juaj, rënditin pra një nga një në tepsi të dyër me vaj. Si që thash me parë, mundeni pra këto pogoqe me mush edhe mbrenda me gjatë. Kemi rëndit po goqet të tepsi, me njerë ishtina me pjetë pra në furët në zejor 220-230 grad, përgaditin pra si që pot 10-15 minuta shumë shpejt, edhe me pak përbërës që i kemi se cila në shtëpi. Ishtina të tepsin me pjetë po goqet në temperaturë 220-230 grad. Po goqet i kemi hek prej furës, ta shte duken kështu, pra i kom pjek në temperaturë 220 grad për 25 minuta, si që shifmi pra janë pjekë shumë mirë, e hekum një kolash të ashti, edhe pse janë endet në zetë, e shifë një dhe vetë. Dalin perfekt, të buta, të shishme, të shpejta, nuk kini nërvoj as pak, pra me prit brumin, as me u dyfishu, edhe kur të kini pra mësafir për shpejti, nuk ju që lënë shumë bukë, ndodhë shumë rast të ashtu, sepse vinë pra edhe mësafir të papritur, kështu që mundë dënimi përgadit kështu shumë shpejtë.
Vohën te për të mirat, butat, shkrifta. Kjo ishte receta ime e rodhës nga kuzhina Nerit. Nëse provoni ju bëfshin mirë, ju përshëndes dhe ju falenderoj përzemërsisht për çdo pëlqim të recetat mija. Deri në recetën e rodhës, miru pofshim!